Debati e vion rrugtimin për sonte në Maltëzi dhe na bashkohet në transmetim sonte zoti Bekim Çoba, gazetar, të cilin e falenderojmë për prezencën e natyrisht edhe për informacionet me vlerë që do na jap sonte për shqiptarët e Malit Zimir. Mbrëmje dhe mirë se vini. Mirëmbrëma dhe juve, ju falenderoj për konsideratën. Unë ju falenderoj për kontributin tuaj, tashmë do të rikthehemi realitetit në Maltëzi, ku pas 3 dekadash, atje për herë të parë nuk qeveris më partia e Milo Gjukanovic, por koalicioni qeverisës i cili u kriua pas zgjedhjeve. Ka patur në fakt një sër lëkundjesh, apo mbyllet me stabilitetin e qeveris ky vit, çfarë ka ndryshuar dhe çfarë standardit të ri ka sjell qeverisja e re e cila kësaj radhe vjen me një konfigurim edhe formulë të re? Tani, si që dini edhe vetë, kjo qeveri aktuale, që është duke qeverisur në Maltëzi, e mori mandatin në fund të vitit e kaluar dhe gjatë këti viti në rrugtimin e saj pati mjaftë dhe trazira, lëkundje, mos marveshje, shpeshë duke si kur rëzimi i saj është vetëm qështje ditësh ose javësh, por me gjitha të mbyllja vitit të paktën për saj përket qeverisë është mbyllur të thush një notë optimiste, sepse ka arritur që ta kaloj edhe buxhetin për vitin e ardhshëm dhe që të miratoj edhe ato pikat kryesore në buxhet që janë dy projektet të madhore të promovuar aq shumë nga qeveria që është Evropa tani dhe Mali Zi me njëherë, e të cilet premtojnë një rritje ekonomike dhe ngritje të pagave për, sidomos për ato që kanë pasur paga minimale, dhe që është fakt se ndoshta këto kanë qenë edhe pikat më të diskutueshme dhe më të debatuara në pjesën e dytë të vitit. Megjithatë, sa i përket pjesës së parë dhe vetë formimit të qeverisë dhe punës së saj, është qartë se kemi të bëjmë me një qeveri e cila përbëhet nga subjekte që janë mjaft heterogjene, që kanë programe dhe plane të ndryshme për mënyrën se si duhet të funksionoi Mali Zi, se si cilët do të jenë aspiratat e vendit, politika jashtme, politika mbrëmshme, dhe të gjitha këto kanë sjellur lëkundje dhe përplasje në mes përbërësve dhe atyre që e përkrahin qeverinë në fillim. Duhet të cekë, sidomos për ata që nuk janë nga Mali Zi dhe që ndoshta nuk e dinin situatën, më njëherë pas formimit të qeverisë, ajo pothuajse humbi atë përkrahjen një pjesë të mirë të majorancës. Fal faktit se kryeministri aktual i Malit të Zi i prishi marrëdhëniet me një pjesë pjesën më të madhe të subjekteve që përbëjnë majorancën. Kuptohet edhe pse ai ishte vetë barçi i listës së tyre, ato më vonë u distancuan prej tij dhe në disa raste kanë kërkuar që ai edhe të japë dorëheqje. Normalisht çdo gjë pastaj u përkeqësua, siç e dini edhe vetë, me votimin e rezolutës për Srebrenicën në kuvendin e Malit të Zi, me që rast u shkarkua edhe ministri atëhershëm i drejtësisë, dhe kjo e thelloi edhe më tepër krizën ndërmjet kryeministrit dhe pjesës së majorancës që janë përbëhet nga partitë pro-serbe. Kjo ishte ajo se thuash edhe ishin këto ngjarjet kryesore të pjesës së parë të vitit, pastaj kishim edhe sezonin turistik, ku qeveria Malit të Zi ndërmori një politikë më ndryshe nga qeveria më parshme, ilat e hapur kufit, e fokusoi komplet aktivitetin e vetë në mbarvajtjen e sezonit turistik, shka dhe u arrit, sepse Mali Zi pati një sezon shumë të mirë, ndoshta jo ai si vitit 2019, por shumë më mirë se sa priti, duke pasur parasysh se ishte një vit pandemik. Zoti Çoba, kur flasim për realitetin në Maltëzi, natyrisht publiku ton, por edhe ne na intereson raporti me shqiptarët atje. A ka ndryshuar diçka për shqiptarët në Malin e Zi në këtë vit që po lëm pas? Me këtë qeverisje që më thoni është heterogjene, rrezikon stabilitetin, megjithatë është e ndryshme në qasje. Në raport me shqiptarët, çfarë ndodh? Si që dini, shqiptarët nuk janë pjesë e qeverisë pas gati 2 dekadave. Në të kaluarën, subjektet shqiptare në një mënyrë ose tjetërën kanë qenë pjesë përbërëse të qeverive të Malit të Zi. Kjo është hera parë, pas një periudhe kaq të gjatë, që ato nuk marrin pjesë në qeveri. Normalisht me këtë do të thotë që nuk kanë as ministra, nuk kanë as zëvendës ministra, as zyrtarë të tjerë në institucionet e publike qendrore. Kështu që kjo ka ndikuar në një farë mënyre që edhe ndikimi i subjekteve shqiptare të jetë shumë më i vogël se në të kaluarën. Normalisht që kjo ka ndikuar që të ketë edhe përplasje,
ndërmjet subjekteve të opozitës, në atë se sa është normale që një vend multietnik si Malizi të mos ketë në qeverisje partitë e pakicave. Megjithatë, kjo ndoshta veçoi në një, si që dini edhe vetë para disa javëve, në nënshkrimin në një memorandumi ndërmjet disa subjekteve që janë pjesë e majorancës aktuale, Lëvizja Qytetare URA dhe Partia Socialiste Popullore, e cila deri diku është edhe një parti konservatore djath, ndoshta jo pro-serbe, por që nga shumë konsiderohet që nuk është të paktën jo pro-malazeze. Edhe në shkruse të këti memorandum janë edhe partit e tjera të pakicave, dy udhëheqësit e koalicioneve shqiptare dhe partia boshnjake, kështu që një farë mënyre Shqiptarët, partitë e pakicave, nuk ishin pjesë e qeverisë, por mund të thuhet se ishin pjesë e ngjarjeve politike në një formë ose në një formë tjetër. Sot Çoba, ne urojmë që viti i ardhshëm për shqiptarët e Malit të Zi të jetë me më shumë lehtësira e aq më tepër me më shumë përfaqësim. Unë ju falenderoj që ishit në debatin e sotëm. Me faleminderit të juve, gjithashtu ju uroj që viti 2022 të jetë një vit i ndryshimit, normalisht sidomos sa i përket anës së pandemisë, dhe që shpresoj që të gjithë shqiptarët në vitin 2022 të përkalojnë të vështirësitë që kanë pasur dhe të jetojmë një vit më të mirë dhe më të bashkuar. Gëzuar e qofti mbar, faleminderit që ishit me ne sonte.